Rrugët të cilat dikur lidhnin familjet e këtij fshati kanë filluar të mbyllen nga mosqarkullimi me ditë të tëra, javë apo ndoshta edhe muaj. Askush nuk ecën më nëpër këto rrugica, as ditën dhe as natën. Nuk dëgjohen as zërat e ëmbël të fëmijëve. Ata zëra që sa vinin e ushtonin nëpër këto vise, jehonin sikur cicërimat e harabelit ditën. E kur zinte të ngrysej, përshpërisnin me ëmbëlsi rreth mureve të shtëpisë. E dinin se ishte koha të mlidheshin pranë njëri tjetrit, pranë shtëpive me plot ngrohtësi. Mezi presnin që t'i afroheshin asaj sofre, e cila ndoshta nuk ishte shumë ushqim, por dashuri, po. Po katuni jonë pjesë e moj men, janë kohë dikon një 15 shpi, 14-15. Të gjithë janë kohë të banushme, kanë pasur familjar, normal, edhe kanë jetu me bujqësi, me drum, me zjon, me dele, me që sene përditshme. Jetë të drunjëve tani vetëm era i lëkund, gjethat e tyre po ashtu. Pas tyre fshehet ndonjë shpend i vogël, por jo fëmijë si dikur. Tash, këtu jetojnë familje, veç 2 familje më të jetojnë këtë vend. Këtë janë shpërgull. Një pjesë janë do në Komaran, një pjesë në Përzeren, një pjesë në Lipjan, edhe në Pushkësu. Tash për tash, për momentin janë veç 2 familje. Çdo derë mbyllur, çdo oborr i heshtur. Të gjitha këto flasin për kohra që kanë kaluar. Rrëfimi që sollëm është një nga zërat e fundit që ende ruan kujtimin e këtij fshati. Dhe ndoshta pikërisht kjo heshtje e bën historinë e Divlakës edhe më të rëndë, por edhe më të vlefshme për ta treguar. Familja jonë që ka jetu dikona ka antarë, mbi 25 antarë. Po kanë jetu me zon, edhe me drum dhe kanë punu në token. Pushën e kanë punu shumë, nuk e kanë lanë pa punu. Edhe zakonisht edhe me drum kanë shqitë. Çdo familje ka punu edhe ka jetu, prej bujqësisë. Tani vjesht e kanë shfrytzu pak me drum, viti të tani kanë shqitë bakti për mesh, për me ka përsidimin. Edhe këmbanat e baktive kanë filluar të shuhen këtej. Madje edhe ata barinj që u jehon të zërin nga kodra në kodër e që loznin me qingjat e kecat e tyre, tashmë nuk janë. Po tani edhe pak mas natë katës të tjetë tani zunë me dalë në për gërbet. Për shkak të kushtet tani, o lëpke pak ma tepër.
Divlaka nuk u zbraz brenda natës. Ajo u zbraz ngadalë, hap pas hapi, me valigje në duar e shpesh edhe me lotë në sy. Gurbeti u bë rruga që shumë banore morën. Jo nga dëshira për të lënë vendlindjen, por nga nevoja për një jetë më të sigurt. Fillimisht ikën trinjet, pastaj edhe familjet. Dhe çdo largim linte pas një derë më pak të hapur. Shtëpit mbetën në pritje, o borrat pa zëra fëmijësh. Dhe fshati filloi të jetojë më shumë në kujtime se sa në realitet. Ama historia e Divlakës nuk përfundon këtu. Në kohën kur më së paku pritej, Divlaka pati edhe një ringjallje, bile shumë interesante. Tani filloi nata 7 aty tjetër, tani veç edhe fillimi i luftës. Po në luftë nuk na kanë ikën, këtë rinin e kena postu. Deri mas luftë veç po shihet tash. Në vitet 1997-1998, kur Kosova po hynte në periudhën më të rëndë saj, Divlaka pati një rol shumë të rëndësishëm për kohën. Fal pozitës së përshtatshme gjeografike që ka, e vendosur mes maleve të Berishës, por edhe gatishmërisë që e treguan vendasit e saj. Divlaka në atë periudhë kohore nuk mbeti vetëm një vend banim i zakonshëm, por ajo bë streh edhe për shumë refugjat nga zona tjera. Madje, në disa prej shtëpive të saj, u vendos edhe një ndër shtabet më kryesore të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në këto oborre kaluan e vepruan figurat njohura të luftës fundit të Kosovës, disa prej cilëve kanë rënë dëshmor për lirinë e vendit. Që kjo kulla ta Hersineunit, këtu ka qenë. Këtu ka qenë, kanë ushqyje në njësia shtabit përgjithshëm, ushtria çlirimtare e Kosovës, shtabit përgjithshëm, që aty ka qenë furra e bukës ku kanë pjek. Të gjithë këto shtëpia janë qenë në shërbim të ushtrisë. Ndërsa këto shtëpi që shihen, shërbyen si spitale për të plagosurit gjatë luftës. Ajo ishte koha kur fshati u ringrit përmes sakrificës. E sot, kur Divlaka numëron vetëm 2 familje, heshtja duket edhe më e rëndë. Sepse kjo tokë ka njohur jo vetëm largimin, por edhe kthimin, rezistencën edhe flijimin. Dhe pikërisht për këto arsye, historia e saj nuk është thjesht histori boshatisje, por histori që duhet treguar. Teksa largohemi nga Divlaka, ne e kuptuam se nuk arritëm të tregojmë çdo kujtim, çdo zë, e çdo emër që kjo tokë ka mbajtur në heshtje. Por mjafton të dëgjosh qetësinë. Ai e flet vetë. Ndoshta kjo duket si ëndër, por ne e përjetuam. E juve do t'ju lëm pas me pamjet e një shembulli se jeta këtu nuk bën zhurmë, por vazhdon. Se një vend nuk vdes kur braktiset. Ai vdes
vetëm kur harrohet.